Dalemi pak tek dy konfliktet për cilat e gjithë bota po diskuton, Izrael dhe kundërpërgjigja ndaj Irani, do të vënoj apo jo, ka patur një telefonat mes kryeministrit Netanyahu dhe presidentit amerikan Joe Biden, ndërkohë nga ana tjetër presidenti i Ukrainës Zelenski ka lajmëruar fundin e luftës, për këtë ka kërkuar që të ulet në tryezën e diskutimeve dhe me Putinin, por zëdhënësja Zakharova është shprehur se nuk do të ketë diskutime, via e kuqe është Ukraina në NATO. Për këto dy konflikte do të vazhdojmë mes paralajmërimit edhe të shefit të ri të NATO-s Mark Rutte që thotë se Ukraina mund të përballet me një invazion shumë të ashpër tani në dimër. Me Ledion Krisafin, ekspert njohës shumë mirë të marrëdhënieve ndërkombëtare, ndajmë një bisedë, mirë se rikthesh në dy, kënaqësi që jemi. Kënaqësi për mua. Për ta nisur më njëherë me telefonatën mes Netanyahut edhe Biden, janë konsultuar për mënyrën se si Izraeli do t'i kundërpërgjigjet Iranit. Pse po e mendon ka gjatë dhe pse ka nevojë ta diskutojë edhe me Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Ka Amerika vija të kuqe për Izraelin? Vija të kuqe ndoshta nuk ka, por një vije kuqe le të themi deri diku mund të ishte programi bërthamor iranian, sepse për të goditur programin bërthamor iranian duhet një okay nga amerikanët. Është një goditje që do të ishte goditje shumë e madhe dhe mund të zhbalanconte gjithë lindjen e mesme, dhe mund të afuste Iranin zyrtarisht në luftën drejt për drejt me Izraelin, kështu që për këtë arsye duhet një okay nga amerikanët. Plus që është fakti që një prej centrale bërthamore iraniane, ai Natanzit, është rreth 90 metra nën tokë, është një bunker dhe të paktën para disa vitesh Izraeli nuk ka pasur mundësi për të goditur me bomba dhe raketa deri 90 metra nën tokë, kështu që duhet amerikanët të japin armatinë të tillë për të goditur. Por ideja është që sulmi këtë radhë i Izraelit supozohet të jetë një sulm shumë i madh sa ai që ndodhi në prill, ku janë të kohë ishte vetëm 3 raketa që goditin një bateri kundërajrore në zonën afër Isfahanit. Dje kam lexuar një intervistë të një zyrtari shumë të lartë ushtrisë izraelite, i cili tha që sulmi i Izraelit në Iran do jetë diçka që lindja mesme nuk ka parë asnjëherë më parë. Dhe vetë ministri i mbrojtjes izraelit deklaroi që sulmi do jetë një befasi shumë e madhe edhe vetë për tekje prurës. Dhe për Iranin, pra supozohet të jetë diçka shumë e madhe thasë ajo që ndodhi në prill. Izraeli ka shumë mundësi për të sulmuar Iranin dhe thash mundësit janë konsiderueshme në këtë rast dhe mund të bëjë dëmet konsiderueshme në Iran, por është gjithmonë duhet një okay amerikanë sepse goditja e Izraelit thash mund të zbalancojë gjithë lindjen e mesme dhe mund të futen në luftë drejt për drejt Iranin me Izraelin. Gjithçka sigurisht nuk e dëshirojnë Shtetet Bashkuara, sepse nëse kjo ndodh do thotë Shtetet Bashkuara do të futen ato në luftë drejt për drejt me Iranin. Edhe unë nuk mendoj që Joe Biden ka, le të themi, dëshirë të jetë në luftë me Iranin gati një muaj, më pak se një muaj para zgjedhjeve, sepse do i prishte punë mbi të gjitha kandidatës që është zëvëndës presidenta Kamala Harris në këtë rast. Por, Izraelit e kanë të reguar në shumë raste që varësisht se Amerikanë mund kënë pasur, le themi, në thonjë za vijet kuqe, i kanë kaluar vijet e kuqe në shdo rast që kanë ndodhë, por e shodë thueset të vështirë, le themi, që Izraelit mund të godas programin bërthamor të Iranit. Por, mund të kemi një goditje në nivelin e programin bërthamor, pra diçka që Iranit, le themi, të bëjë një dëm të konsideruashëm.